Fokusi mbledhjes sotë dhe qëllimi mbledhjes në vazhdimësi të gjithatë procesit të riorganizimit të Partisë Socialiste mbi ato çka kërkon koha dhe sidomos një parti që është në mandatin e tretë qeverisjes, kishte fokus kryesisht pjesën e organizimit dhe raportim nga sekretarët në lidhje me punët e bëra, kryesisht fokusi i strukturës digjitale, i organizimit me trinit, i organizimit me gratë dhe në patjetër gjithë ai proces organizativ që ne kemi nisur për ta kthyer Partinë Socialiste në një forcë gjithmonë permanente të aftë nga pikpamja elektorale, jo vetëm në periudhën zgjedhore. Do të thotë një fokus i përditshëm me gjithë strukturat e partisë, një organizim siç e kërkon koha, duke përdorur dhe mjetet e kohës, sidomos aspektet digjitale të komunikimit dhe të organizimit, dhe natyrshëm me qëllimin, siç e kam thënë dhe përsërisë gjithmonë, të kesh një forcë të aftë edhe për te periudhave zgjedhore, për të pasur organizimin më të mirë dhe për të pasur avantazhin historik që Partia Socialiste e ka pasur dhe unë jam i bindur që do të vazhdoj ta ruaj si forcë politike në Shqipëri. Ky që është qëllimi. Zotë Gjiknuri, kemi shumë fishuar takimet edhe vetë kryeministri, takimet një pasionshëm me kryebashkiakët, mbledhje kryesie, mbledhje me drejtuesit politik, apo bëhet gati ndoshta Partia Socialiste për zgjedhje të pjesëshme vendore? Tash ne i gati jemi edhe për zgjedhje pjesëshme vendore nëse presidenti pas vendimit gjykatës kushtetuese do t'i dekretojë ato. Kjo është një çështje që pas zbardhjes vendimit gjykatës kushtetuese dhe mendoj që gjykata kushtetuese nuk ka pse ta vononjë më vendimin pasi opinioni i Venecias ishte shumë i qartë, do të thotë që brenda 45 ditë siç e ka kushtetuta, ai duhet dekretojë zgjedhjet. Ne jemi të gatshëm në çdo moment që të marrim pjesë në zgjedhje dhe patjetër t'i fitojmë ato. Por ajo që çka un thash është qëllimi është pse ky fokus te partia. Në fund fundit Partia Socialiste ka qenë partia që fitoi zgjedhjet, konkuron si parti dhe çdo gjë dhe qeverisja është produkt i reflektimit të interesave politike të shumicës shqiptarëve që ka votuar këtë parti. Kështu që partia është fokusi kryesor dhe partia është ajo që konkuron në zgjedhje në çdo kohë që ato që janë. Zotë Gjiknuri, ku do të jepni përgjigje zyrtare Partisë Demokratike përse përket Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore dhe kur pritet të nisë punën? Komisioni i Reformës Zgjedhore është besoj një komision që në traditën e çdo kohë në Parlamentin Shqiptar ka qenë një komision bipartizan dhe ne pas marrjes kërkesës së Partisë Demokratike shumë shpejt besoj procedurat parlamentare do të vendosin ngritjen e përbashkët të këtij komisioni dhe unë nuk shoh ndonjë pengesë. Ne kemi thënë vazhdimisht që për çështjet e cilat ka një traditë parlamentare që është bashkëpunimi dhe ka një nevojë që kanë dalë dhe disa rekomendime nga raporti i Odirit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dhe të tjerë duhet të jenë pjesë e një komisioni të reformës zgjedhore. Është shpejt për të folur, mos prisni gjithashtu. Ne presim që do të ulemi në ato tryezë. Jam i bindur që edhe Partia Demokratike do ketë propozimet e saj dhe ne kemi propozimet tona, gjithmonë bazuar në rekomandimet që ka dhënë ose bëjë Odiri në raport dhe natyrshëm për çështje të tjera të përbashkëta që mund të krijojmë konsensus. Pa ka një traditë formuar tashmë, ne e bëmë me Partinë Demokratike kur ata nuk ishin pjesë e parlamentit e jo më tashmë që janë parlament dhe ky proces është më se normal. Faleminderit.